Kryeministri Edi Rama nga Vjena shprehet se deklarata e homologut të tij grek për të zgjeruar ujrat territoriale deri në 12 milje nuk ka lidhje me marrëveshjen për detin mes Athinës dhe Tiranës. Në një bashkëbisedim me gazetarët ai kërkon që të heqë të gjitha dyshimet se Greqia nuk do të marrë nga ujrat territoriale të Shqipërisë. Çdo bashk bën ka strategjinë e vet komunikimit, ka rrugën e vet për të komunikuar me publikun dhe ajo deklaratë është bërë në kuadrin e një qëndrimi tërësor të mbajtur nga Kryeministri i Greqisë për ujrat territoriale, një marrëveshje ndërshtetërore. Nuk bëhet dot fshehurat. Për këtë situatë ende të paqartë për vendin tonë, pasi nuk ka informacion zyrtar, presidenti Ilir Meta i tregoi një ditë më parë Ramës vendimin e 2010-s të gjykatës kushtetuese. Në kundërpërgjigje, kryeministri u mundua t'ia shpjegoi këtë çështje kreut të shtetit, duke marrë si shembull sportin e preferuar në kanionet e skraparit. Është si puna e kanioneve të skraparit. Ka shkëmbim nga një anë, shkëmbim nga një tjetër dhe në mes ka një rrje ujore. Presidenti jetë shumë i qetë, sepse nuk është rasti për të bërë rafting me kushtetutën dhe me një çështje të marrëdhënieve ndërkombëtare dhe të fqinjësisë. Për kufirin detar reagoi edhe kreu i PD-s Basha, i cili tha se deklaratat e Ramës janë ndërdëllitje rrugaçërore. Madje duke kërkuar transparencë i shprehet se historitë me sapun duhet t'i ruaj për më vonë. Në përgjigje, Rama shprehet se negociatat për detin janë ndalur me ndryshimet në qeverinë greke, teksa shton se marrëveshja e rrëzuar nga kushtetuesja është firmosur nga vetë Basha. Ndryshe nga çfarë mendon politika në Tiranë për drejtimin e Edi Ramës, kryeministri shqiptar tregon nga zëllimin e tij për vlerësimin e partnerëve ndërkombëtar sa i përket drejtimit ose OSBE-s nga Shqipëria. Nga këtë detyrë ne po shkëlqejmë. Kjo është gjë e rëndësishme dhe kjo është për Shqipërinë, nuk është për mua. Më herët Rama në mbledhjen e Këshillit Special të OSBE-s i kërkoi presidentit Bielorus Lukashenko që të pranoj ofertën e tij për të lehtësuar dialogun me opozitën, pa mbajtur anë dhe pa ndërhyrë në çështjet e brendshme.